Provimin e jurisprudencës e kaluan. E certifikatat po i morën nga Ministri e Drejtësisë Albulina Haxhiu. Kjo e fundit poti edhe një mesazh për ta. Çfarë do për zgjedhje që do të bëni në rrugtimin tuaj profesional, shpresoj shumë që të njëjtin do ta ushtroni me përkushtim, por edhe me profesionalizmin tuaj. Tutje Haxhiu vazhdoi të flas pak edhe për punën e saj. Ajo tregoi se në çka është e përkushtuar si udhëheqëse e dikasterit të drejtësisë. Si Ministri e Drejtësisë, ne jemi të përkushtuar që të përmbyllim reformat në drejtësi, sepse vetëm kështu mund ta fuqizojmë sistemin tonë të drejtësisë dhe vetëm kështu mund ta kthejmë besimin e qytetarëve në institucionet e drejtësisë. Është punë sfiduese, këtë e kemi ndier gjatë këtyre dy viteve, por është rruga e vetme ama që kemi përpara në mënyrë që Kosova të jetë shteti së drejtës. Ndër të tjera, Ministrja Albulina Haxhiu u shpreh se kandidatët që kanë kaluar provimin e jurisprudencës do të jenë vlerështuar e shoqërisë në Kosovë.